Victor Justin, unë e majmen në rilë djerës. E kom pas profesor. Qyja tere ka qenë një kopër kari, një simpatik, një trup elegant, që gjithë studentët e shifshin e qifshin në sy, a i vide tu mërë patate në përparsirë. Po vjetë patate me mu, edhe fuqim kaj kohër patate aty dhe thesi, një madhe në kradjaf, një madhe në kradjaf. Jo, nuk e besoj. Një gjotë, një tash besoj, tash më se besoj. Unë e kom pas, zanot hajnirë se kom pot tre herë burë kote verogjës. Po dhe Viktori kukë se ka pas zanat, se ka dhe juve herë kote demokratisë. Buri ka herë duhet me DVU, sepse duhet me njohë vetën se kush është. Bravo, po. Ta shti, ne në këtë tavolinë e kemi privilegjt mollë se kemi kryetarën e karave Leka Bungër. Profesori që ka statullisin më të mollë në Tiron, është kryetari shoqafës karave, mu më ka pranu me shumë vështirësi dhe më thot, lusë më thot, sa vjeshtë jemë për mu, i thash, flasi para 2 vjetë dhe profesor. Sa kisha në Amerika para 2-3 vjetë dhe se ka qenë udhëheqës politik i BD-s.